Ju përshëndes drejt për drejt nga studia dy sot, zonja Zotrinje, edhe njërë tjetër do të nisim me njërë me lajme, të shohim fillimisht titujt. Kreu i Partisë Lirisë Ilir Meta ishte sot në Spa, ku u pyet për çështjen Çesdia, të cilën e konsideron një telenovel politike të stisur nga Rama. Ai tha se nuk ka asnjë fakt që e lidh me këtë çështje në kohën që ishte ministër apo zëvendës kryeministër. Nga Aratia, Arben Ahmeta i troket sërish në gjykatën e lartë e kundërshton vendimin e gjykatës që i sekuestron pasurit, betejë të cilën nuk e fitoi dot në apel. Amnesty International e cilëson të palishme dhe të pasbatueshme marrëveshjen italo-shqiptare, duke thënë se emigrantët e shpëtuar në det janë nën jurisdiksionin italian. OKB thotë se refugjatët duhet i kërkojnë llogari palëve, teksa theksojnë edhe se duhen konsultuar me ta lidhur për ujdin. A2CNN siguron raport progresin për Shqipërinë, gjyqësori, lufta ndaj korrupsionit dhe drejta kushtetuese e opozitës për të ngritur komisione hetimore ishin disa nga çështjet në të cilat raporti vren se nuk është bërë progres sa duhet. Kritika për procesin e 14 majit, edhe për reformën zgjedhore. Lufta hyn në muajin e dytë, kryeministri Benjamin Netanyahu thotë se forcat izraelite tashmë janë në zemër të Gazës dhe po operojnë brenda qytetit. Zbulojnë tunele nën toksore të Hamasit edhe në spitale apo këndeve të lojrave për fëmijë. Do ta përqendrojmë vëmendjen fillimisht zonja dhe zotrin tek zhvillimet që vijnë nga drejtësia. Ka qenë një ditë me lëvizje edhe në ambientet e Spakut, atje ku qëndron prej mëngjesit edhe kolegu Armand Bajrami, i cili tani do të jetë në komunikim të drejtë për drejtë me ne për të mësuar më shumë fillimisht për kreun e Partisë Lirisë, zoti Meta, i cili foli pak çaste më parë në momentet që doli nga ambientet e Spaku, u shpreh në lidhje me çështjen Çesdia. Armand Bajrami na informon. Mandi foli pak në fillim përpara se të futej në ambientet e Spakut dhe duket se edhe kur doli përsëri i qëndroi të njëjtave argumente zoti Meta. Çfarë tha konkretisht? Po krisë për gati 2 orë me radhë ish presidenti i Republikës, zoti Ilir Meta, njëkohësisht drejtues i Partisë Lirisë, qëndroi ditën e sotme brenda ambienteve të prokurisë posaçme, ku u thirr për të pyetur sipas tij, si person që ka dijeni mbi rrethanat veprave penale, sa i përket hetimit që është duke u zhvilluar në këtë strukturë të posaçme për çështjen Çesdia. Zoti Meta ditën e sotme ishte dha shpjegime para prokurorëve të kësaj çështje sa i përket kohës kur ai ishte në detyrën e ministrit të energjetikës dhe ekonomisë, kohë kur edhe janë lidhur kontratat koncesionare mes CES dhe më pas Çesdia. Zoti Meta ashtu sikurse përmendi edhe në hyrje, pra pak çaste para hyrjes në ambientet e prokurisë posaçme, ku e cilësoi si telenovel dhe si një çështje të ezauruar më herët dhe të gjykuar më herët në të njëjtën formë. U shpreh edhe pas daljes nga prokuroria posaçme, ku saktësoi edhe një herë që kjo çështje prapë që pyetet disa herë për të njëjtën çështje, faktin që nuk ka asnjë lidhje me këtë çështje. Sipas zotit Meta, nuk ekziston asnjë akt, asnjë nismë ligjore, asnjë akt nënligjor apo shkresë firmosur nga Ilir Meta që të ketë favorizuar një person caktuar apo një shoqëri caktuar në çështjen Çesdia. Dhe për më tepër, zoti Meta këmbënguli se gjithë kjo ishte një përpjekje e kreut të qeverisë Edi Rama për të shmangur vëmendjen nga skandalet qeveritare. Por ju ftoj ndjekim atë çka Ilir Meta tha pas daljes nga prokuroria e posaçme SPAK. Po ta kam bërë pyetjet e tyre, përgjigjja ime është përsëri ajo që kam thënë përpara, ajo që po e them përsëri dhe që do ta theksoj edhe në çdo rast tjetër, nuk ekziston asnjë akt, asnjë shkresë, asnjë dokument, asnjë urdhër, asnjë iniciativë për ligje, për akte nënligjore dhe gjithçka tjetër nga Ilir Meta në detyrat e tij si zëvendës kryeministër apo si ministër i ekonomisë në interes të askujt, përfshirë këtu edhe Dian, përfshirë këtu edhe Çezin. Unë isha si një person që ka dijeni për rrethanat të caktuara. Nuk më habit asnjë keqpërdorim i institucioneve të drejtësisë, nuk më shqetëson fare. Unë jam këtu përballë jush, përballë gjithë qytetarëve shqiptar,
për gjitha aktet e mia dhe absolutisht askush nuk duhet të ketë iluzionin se në këtë mënyrë do të arrin të shfokusojnë jo vetëm milimetën, jo vetëm partinë e Lirisë, po dhe gjithë opozitën e vërtetë. Mandi, jo vetëm zoti Meta, por edhe aleati i tij kreu i rithemelimit zoti Berisha, shkruaj fjalë ditëve të fundit në ambientet e SPAK-ut. Sot është përfaqësuar edhe një tjetër nga avokatët e tij, nga zoti Gjokutaj konkretisht, i cili edhe ai ka mbështypjen ka folur pas daljes nga SPAK për mediat. Çfarë tha zoti Gjokutaj? Po ditën e sotme, në fakt, gjykata e posaçme nisi shqyrtimin e një kërkese të bërë nga avokatët mbrojtës të ish-kryeministrit Sali Berisha, i cili aktualisht është person nën hetim nga prokuroria e posaçme për akuzën e korrupsionit pasiv ndaj funksionarëve të lartë dhe të zgjedhurve vendor. Në këtë seancë të ditës së sotme, avokatët e zotit Berisha në emër të tij i kërkonin gjykatës të konstatonte shuarjen e masës së sigurisë, detyrim për paraqitje dhe ndalim i daljes jashtë shtetit për ish-kryeministrin Sali Berisha, me pretendimin se kjo masë kishte humbur fuqinë pasi gjykata e posaçme kishte shkelur rregullat proceduriale dhe kërkesat e kodit të procedurës penale në kohën që kishte vonuar zbardhjen, arsyetimin e vendimit të rikonfirmimit të masës së sigurisë ndaj zotit Berisha përtej një afati 48 orësh të parashikuar në kodin e procedurës penale. Por në këtë seancë të ditës së sotme, e cila po ashtu shqyrtohet nga gjyqtarja Irena Gjoka, ka pasur një përsëritje të kërkesës së avokatëve mbrojtës të zotit Berisha për përjashtimin nga shqyrtimi i kësaj kërkese të zonjës së Gjoka për shkak të papajtueshmërive ligjore. Zoti Gjokutaj theksoi në fjalën e tij pas daljes se arsyeja ishte pikërisht fakti që gjyqtarja Irena Gjoka kishte një masë disiplinore largim nga detyra në vitin 1996 nga KLD-ja e kohës, në kohën që kjo strukturë, kjo qeveria e gjyqësorit drejtohej nga presidenti i Republikës, që në vitin 1996 ishte zoti Sali Berisha. Por mendimin e regjisë do të ndjekim një pjesë nga fjala e avokatit Gjokutaj pas ndërprerjes së kësaj seance. Bëm një kërkesë paraprake për përjashtimin e gjyqtares Irena Gjoka, është depozituar kërkesa, është vijuar me kërkimin ton, pra humbjen e fuqisë masës sigurimit, janë bërë prapësimet e prokurorit dhe këtu është ndërprerë seanca për të shqyrtuar kërkesa për përjashtim dhe për të na dhënë një kopje të akteve të prokurorisë në lidhje me objektin e kërkimit. Seanca është shtyr për orën 3:30, në cilën do t'ju themi edhe se çfarë u bë edhe argumentat, sepse ju jeni ndjeni, kemi shtjelluar në kërkesën se çfarë kërkoj. Faktikisht ajo ka detyrë të heqë dorë, ajo nuk e bëri këtë veprim pasi në vitin 96 kjo gjyqtare e shkarkuar nga detyra, nga Këshilli i Lartë i Drejtësisë aso kohe, i cili kryesoi nga zoti Berisha në cilësinë e kryetarit KLD-s si presidenti i Republikës. Argumenti me cilin ju kërkoni shuarje të masës lidhet me çështjen e mosbardhjes. Sepse gjykata nuk ka zbardhur vendimin dhe për pasoj nuk ka bërë ekzekutimin. Vetëm ky është argumenti apo ka dhe jo, po ky është argument. Shiko, është si puna e këmbanës, kur nuk ka këmban, ka edhe 99 arsye tjera të cilat janë të zauruara me të parën. Faleminderit. Komunikimi i zotit Gjokutaj, e ndërsa në gjykat përfaqësohet nga avokatët zoti Berisha, vetë për momentin është në konferencë me gazetarët. Ne do të shkojmë në selinë e Partisë Demokratike për të ndjekur se çfarë ka për të thënë. PPP-t e tij është i përfshirë personalisht në një mori mega aferash korruptive shumë miliardëshe, si ajo e djegsave, apo e ndërtimit të Dubai City, 12.000 apartamente në portin e Durrësit de juro, me biznismenin Al-Alabar, por de facto me miliardat e narko-eurove të drogës të karteleve më të fuqishme si Sinaloa e Meksiks, të lidhura direkt me Edi Ramen, si dhe me miliardat e vjedhura në kriptomonedha qytetarëve europian nga ortaku direkti Olsi Rams, Amant Josifi, i arratisur dhe ky prej muajsh në Dubai. Partia Demokratike shton këtu se Edi Rama është në hetim ndërkombëtar për super skandalin Rama me Charles McGonigal.
Edi Rama në vitin 2017 korruptoi ish shefin e kundër zbulimit të FBI-t për New Yorkun Charles McGonigal, gjatë kohës që ai ishte në detyrë dhe përdori dhe e pagoi atë për sulme kundër opozitës, konkretisht ish presidentit dhe ish kryeministrit Sali Berisha, por e përdori atë gjithashtu edhe për vendosje gjoba shumë milionëshe ndaj biznismenve në Shqipëri në nënkërstimin se ata do të blacklistoheshin nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Rama, me kërkesën e McGonigal, hoqi në kundërshtim me ligjit e vendit, licencën një kompanie nafte dhe ja dha atë një kompanie tjetër nafte në zotrim të Oleg Deripa. Një kompani konsulence. Heqja e paligjshme e licencës i ka shkaktuar vendit $10 milion gjoba në arbitrazhe. McGonigal ka pranuar plotësisht fajin para gjykatës së Washingtonit për 6 akuza për dosjen shqiptare në të cilat është bashkëfajtor direkt një lloj Edi Rama, këshilltari i tij privat Dorian Duçka dhe Agroneza, ish oficer i policisë sekrete shqiptare. Partia Demokratike deklaron se në këto kushte Edi Rama është i aftë të firmos dhe të bëjë gjithçka për të fituar për veten e tij, sadopak mbështetje që nuk e meriton. Duke shprehur mirënjohjen më të thellë dhe konsideratën më të lartë për Italinë mike, Kombin Italian dhe autoritetet italiane, Partia Demokratike deklaron se ajo nuk mund të pranojë një marrëveshje që vjen në shkelje të hapur të kushtetutës së vendit, konventës europiane të drejtave të njeriut, ligjeve ndërkombëtare për refugjatët dhe marrëveshjen bilaterale shqiptaro-italiane për refugjatët. Partia Demokratike garanton Italinë, popullin dhe autoritetet e vendit mik, se ajo sikundër gjerë sot mbetet e vendosur të punojë ngushtë me ta në çdo fushë për forcimin e miqësisë dhe të bashkëpunimit të gjithanshëm me bregun tjetër të Adriatikut. Shqipëria për Italinë ka nevojë për investime, ka nevojë për turistë dhe ata janë shumë pirpritur. Faleminderit. Tani pyetje. Zoti Berisha, Osman Stafa, News 24. Ditën e sotme në orët e para të mëngjesit, ish presidenti, kryetari i Partisë Lirisë, Ilir Meta, është paraqitur në SPAK. Është marrë aty 2 orë në pyetje për çështjen Çezdia. Të paktën këtë ka deklaruar zoti Meta në daljet nga SPAK-u. Në fakt zoti Meta deklaroi njësoj si edhe juve zoti Berisha se pas SPAK-ut ndodhet Edi Rama. Para pak ditësh keni zhvilluar një takim me zotin Meta. A është ky që 2 persona që drejtojnë opozitën janë në sinkron me njëri tjetrin dhe kanë një agjendë të përbashkët në raport me SPAK-un? Osman, po ke dyshim ti që nuk është Edi Rama prapa gjaut politik ndaj opozitës? Po kush mund të jetë tjetër përveç Edi Ramës? Kush është ai që kontrollon totalisht skapin? Pa nuk jam unë këtu që para jush kam denoncuar takimet e fshehta Rama Dumani. A nuk jam unë këtu para jush që kam denoncuar lidhjet monstruoze të krimit të skapistëve? A nuk jam unë këtu që kam deklaruar skapistët me lidhje të tmerrshme me banda dhe krimin? Si mund të dyshohet që nuk është Edi Rama prapa kësaj? Po askush nuk e dyshon këtë. Dhe unë tani me që po më pyet për çështje takim, nuk është fol asnjë fjalë për këtë punë. Është fol, që ta dini ju, vetëm për aksionin opozitar. Sepse nuk kemi dyshim që këto janë procese të turshme politike. Edi Rama, çfarë po bën Edi Rama sot? Nga një anë urdhron falangat e krimit në skap dhe gjykata. A e dini ju historinë e prokurorëve që janë në konflikt të plot interesi? Arben Kraja ka lënë detyrën për shkak të ligjit lustracionit të iniciuar dhe të votuar në parlament, të iniciuar nga Sali Berisha dhe votuar në parlament.
në kodin më minimal moral, ai nuk mund pirte kur në shqyrtim një çështje të berishës. Nuk ka lënë kodin se unë kam patur zyrat se unë kam patur armiqësi personale ndaj tij. Ka lënë sepse unë kam bërë ligjin që ish gjelatët e sigurimit të shtetit të dalin nga drejtësia. Edhe sot ta dishti, edhe sot që ta dini ju, dhe ju duhet ta thoni, në ligjin e sotshëm të bërë me këtë reformë, prokurorët bashkëpunëtorë të sigurimit të shtetit nuk mund t'jenë. Nuk mund t'jenë në skap. Janë të përjashtuar me ligj. Po ku pyet Edi Rama për ligj kur i përdor si don? A din ti që Mellonaj, prokurore e Bankës së Elbasanit, përfaqësuese e Bankës së Elbasanit, merr pak çfarë ka bërë me djegësin e Elbasanit për Qazim Sejtinin, që ishte kapoja, Don Lala, kapoja shpirtëror, merr pak dosjen, i denoncuar nga unë kushte disa herë. Sa herë kam denoncuar këtu aktin e saj kriminal, të marrjes së dosjes të qytetarit Jamarbër Maltezi për lidhjet e saj obskure që ka me Tauland Ballën. Lidhjet obskure, e them këtu. Jamarbër Maltezi pa ditë për shpifje 3-4 vite më parë Tauland Ballën. Për problemet e tyre. Dosja shkon në gjykatë të lartë. Natyrisht, gjykata e lartë vendos siç thot Tauland Balla. Maltezi kishte të drejtën kushtetuese ta kalonte dosjen në gjykatë kushtetuese për ta dërguar në Strasburg, sepse e drejta ishte totalisht me te. Kurse kjo mafioze, që s'jef ligj as kushtetut, shkon dhe merr dosjen në gjykatë lartë dhe nuk i jepte avokatit dosjen për të bërë procesin gjyqësor. Çfarë mund të dhe këta keq përdoren pastaj, çfarë mund të presish ti? Çfarë mund të jetë? A mund të quhet prokurore kjo? A mund të quhet prokuror? Më thuaj ti mua. Një njeri që se çdo prokuror, çdo njeri i drejtësisë është i vetkuptueshëm që duhet zbatoj me përfikëri ligjin. Po një nga të drejtat më themelore të njeriut është të ketë një proces të drejtë gjyqësor. Dhe procesi drejt gjyqësor, në këtë kuptim, kalon, jo fitoj apo sfitoj gjyqin, po kalon në procesin në shkallë të gjyqësorit, gjerë në Strasburg, pasi Shqipëria është bërë antar i Këshillit të Evropës dhe ka firmos Konventin Europiane të Drejtave të Njeriut. Po për përfaqësuesen e Suel Çels, përfaqësuesen e Tauland Ballës, përfaqësuesen e bandave, ky ligj nuk ka vlerë. Dhe ndaj dhe kjo i shërben Edi Ramës si një mercenare. Pra, nuk jemi ne, nuk jam unë të jesh i sigurti që jam i interesuar më shumë se kush do të flasë për gjykatën po të dush. Një listë të tërë asaj gjykatës, edhe më keq, ajo që është emëruar krye gjykatës sot. Ajo që është emëruar krye gjykatës sot. Do t'i ndëgjoni, po s'jam për këto çështje këtu, por duhet them që kur Edi Rama shërbehet me eksponent të tillë të botës krimit, me eksponent që shkelin ligjet organike dhe kushtetuese të vendit, çfarë pret të themi ne? Kjo është, më thuaj ti mua. Çfarë, si mund të pranohen vendima apo veprime të këtyre që s'ka epitet që nuk meritojnë. Po Arben Kraja, duke ditur që është larguar si oficer sigurimi, si hetues sigurimi nga sistemi i drejtësisë, me një iniciativë personale të Sali Berishës për ligjin, nuk mund të mirëtaj këtë detyrë. Nuk mund të mirëtaj. Po të mos kishte ngel ai që ka qenë. Po të mos kishte ngel ai që ka qenë, do thoshte jo. Unë tani këtu jam konflikt të interesi, nuk e marr. Se nuk më lejon ligji. Edhe vërtet ligji atë nuk e lejon të jetë në skap, ligji i sotshëm nuk e lejon të jetë në skap. Ka një nem, ligji që nuk e lejon të jetë në skap. Ajo është aty, edhe kryesoi dhe skapin. Pra, Mellonaj, po t'ishte
Mirë, kjo është konferenca e kreut rithemelimit zotit Berisha me gazetarët, pyetet edhe për çështjen çesdia dhe përfshirjen e aleatit e tij zotit Ilir Meta, kreun e Partisë Lirisë, paraqitur sot në SPAK, por edhe për çështjet që kanë përfshirë vetë zotin Berisha. Ne ndërkohë do të zhvendosemi në Komisionin Evropian për të ndjekur konferencën dhe prezantimin e paketës për zgjerimin e vendeve të Ballkanit Perëndimor. Konkretisht është duke folur në këto momente kryetarja e këtij komisioni, Ursula von der Leyen. Mund të ndjekim një pjesë nga konferenca atje. New media law and progress on national minorities. The remaining reforms are already on their way, that's good, and the Commission commends these efforts. And on this basis, we have recommended today that the Council opens accession negotiations. We also recommend that the Council adopts a negotiating framework once Ukraine has carried out the ongoing reforms. And on that we will report then in March 2024. Moldova is not facing a kinetic war, but Moldova is the subject of constant destabilization efforts against its democracy. It also suffers the consequences of the war in Ukraine. Është duke folur për paketën e zgjerimit, von der Leyen, ndërsa prezanton dhe planin e ri për Ballkanin Perëndimor, thotë që një pjesë të reformave janë në përmbushje e sipër të vendeve të Ballkanit Perëndimor. Megjithatë, Komisioni Evropian do të shprehet në muajin mars të vitit 2024. Tani për momentin po flitet edhe për progresin e bërë nga shteti moldav. For example, in the area of the judiciary, it has stepped up considerably the investigative work related to corruption and organized crime. It has made legislative changes to fight vested interests. So too, the Commission recommends that the Council opens accession negotiations. There are some remaining measures that have to be finished, and on this basis, here too, the Council could then finalize the negotiating framework, and the Commission will report on the progress to Council in March 2024. Now, Bosnia and Herzegovina. We recognize a number of positive political and legal steps. Lufta ndaj korrupsionit përmendet nga von der Leyen si një hap i radhës për shtetin moldav në këto momente, si pjesë e planit të ri për Ballkanin Perëndimor, në mënyrë që ajo të zbatohet edhe që Komisioni Evropian të mund t'i japë dritën jeshile zgjerimit edhe nëpërmjet shtetit moldav. Money laundering and terrorism, for example. But we also note with concern the various unconstitutional laws adopted by the representatives of the Republika Srpska entity. And against this backdrop, Dalet së fundi von der Leyen edhe mbi shtetin e Bosnjës dhe Hercegovinës, pra i ka marrë me radhë gjitha shtetet e Ballkanit Perëndimor, pas pak do të ndalet me gjasa edhe tek shteti ynë, por për sa i përket Bosnjës, flitet për një përparim atje për sa i përket luftës kundër terrorizmit, edhe ky shtet është duke bërë progres në këtë drejtim, ndaj është në të njëjtat hapa si Moldavia. Ka pak shëputje me konferencën e Komisionit Evropian, gjithsesi do t'jemi duke ndjekur hap pas hapi, duke ju rikthyer edhe një herë tjetër zhvillimeve që vinë nga vendi. Do të shkojmë edhe një herë tjetër tek konferenca e zotit Berisha me gazetarët dhe do t'jemi paralelisht me të dyja ngjarjet për të përcjellë zhvillimet. Shkojmë edhe një herë në selinë e Partisë Demokratike. Si mundet të adaptohen këto qëndrime ky njeri që nuk ka frikë? Po ky ka të merë, mor Osman. Këte e ka kap të merë se ka lind shpresa dhe ky e din që në mënyrë absolute do të largohet nga pushteti. E ka të qartë. Prandaj dhe shkon dhe shkruan firmos marrëveshje të tilla. Prandaj dhe shtjavë çdo gjë që të mund man belerin në burg politik. Thot po nënshkruaj me Itali një marrëveshje në mënyrë që të kemi mbështetje. Po i ka ardhur fundi. Lexoni çfarë ka, dëgjoj pak çfarë ka thënë 2 vjet për këtë marrëveshje. A doni
Njerëzisht do u kërkoja t'ja u jepnin ekrane qytetarëve, që kur s'mund të shkruhet një marrëveshje e tillë. Po tani, më fal, po tani që ka ranë me ngene, tani që po përballet me opozitën e vërtet, nuk din nga t'ja maj. Dhe thot të krijoj pak pikë këtu, pak pikë aty, pak këto. Kjo është e vërteta. Pa, unë në betejë jam. Nuk kam një gjë të nëse të pyet kush ç'tëre ka nga Sali Berisha, ke vetëm një përgjigje. Në betejë. Është në betejë, kaq është e reja e tij. Nuk ka të reja. Zotit Berisha, ndërsa përgjigjet për llogarit pyetjeve të tyre, ne jemi paralelisht edhe me Komisionin Evropian dhe me fjalën e kryetares Ursula von der Leyen, e cila është edhe një herë tjetër duke prezantuar paketën e re të zgjerimit për vendet e Ballkanit Perëndimor. Do të shkojmë të ndjekim edhe një herë tjetër konferencën e cila vijon pikërisht me këtë temë, pra zgjerimin e Evropës me vendet e Ballkanit Perëndimor. Është folur për progresin e Moldavisë në luftën kundër korrupsionit, është folur për progresin e Bosnjë dhe Hercegovinës në luftën me terrorizmin, dhe të dyja këto pika shihen si kyçe në përparimin e këtyre vendeve drejt zgjerimit. Megjithatë, do të jetë vetëm marsi i vitit 2024, momenti kur edhe Komisioni Evropian do të shprehë dhe do të dalë në përfundimet e saj në lidhje me rezolutën edhe me përparimin që kanë për këto vende për sa i përket zgjerimit në Bashkimin Evropian. Do të shohim her pas here, në momentin që do të kemi sinjale edhe nga Komisioni Evropian, paralelisht jemi me dy zhvillime edhe me konferencën e zotit Berisha, i cili ndodhet në selinë e Partisë Demokratike për të dhënë llogari për gazetarët në lidhje me çështjet më të rëndësishme që kanë përfshirë atë, por jo vetëm, edhe për sa i përket zotit Meta, kryetarit Partisë Lirisë, është pyetur her pas here zoti Berisha në lidhje me atë çfarë po ndodh dhe pse kanë qenë përfshirë të dy në prokurorinë e posaçme. Shkojmë ndërkohë edhe një herë tjetër në Komisionin Evropian dhe konferencën dhe planin e zgjerimit për Ballkanin Perëndimor. Është pak e vështirë, zonja dhe zotërim, për të patur edhe sinjalin e nevojshëm nga konferenca e Komisionit Evropian, por për të përsëritur atë që po ndodh. Është një ditë e rëndësishme sot, edhe televizioni A2 CNN ka dhe gazetaren e saj Fiorella Beleshin në Bruksel për të përcjellë të gjitha zhvillimet që vinë edhe që lidhen me vendin ton, por gjithsesi ajo që po ndodh është një paketë e re zgjerimi e cila komentohet sot nga kryetarja Ursula von der Leyen dhe pikat që duhet zbatojnë të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor në mënyrë që të zgjerohen në Bashkimin Evropian. Flitet për progresin në luftat ndryshme kundër korrupsionit, në luftën kundër terrorizmit. Është përmendur shteti Moldav, shteti Bosnjës së Hercegovinës, por do të vijë edhe momenti edhe për shtetin shqiptar për të parë edhe për të bërë një rezume të atyre çfarë janë arritur, por edhe pikat që duhen plotësuar në mënyrë që të vijohet përpara dhe të kemi një çelje edhe një dritë jeshile edhe për Shqipërinë. A2 CNN ndërkohë ka siguruar edhe progres raportin e Komisionit Evropian që i referohet Shqipërisë për 2023. Është gjyqësori, lufta kundër korrupsionit, e drejta kushtetuese e opozitës për të ngritur komisione hetimore, të cilat raporti vlerëson se në këto pika duhet bërë progres. Ka pasur kritika për procesin e 14 majit, por edhe me reformën zgjedhore. Edhe herë tjetër jemi me Komisionin Evropian edhe me Oliver Varhelin, i cili ka marrë fjalën në këto momente. Mirë, sekundër mund ta shohim, është e vështirë për të patur një lidhje edhe me Komisionin Evropian atje. Gjithsesi, i rikthemi edhe zhvillimeve të cilat përfshin edhe Shqipërinë. A2 CNN ka siguruar, po thoja pak më parë, progres raportin e Komisionit Evropian. Shohim se çfarë thot ai për vendin tonë. Komisioni Evropian bën një panoramë të zyrtë për zgjedhjet lokale të 14 majit në Shqipëri. Në draft progres raportin e vitit 2023, siguruar nga A2 CNN, Komisioni Evropian thot se zgjedhjet u zhvilluan në një klim të qetë, por duke u bazuar në të dhënat e mbledhura nga OSBE-ODIHR, identifikon një sër parregullësish. Ka shqetësime për keqpërdorimin e burimeve publike si në nivel kombëtar ashtu edhe në atë vendor.
pretendime për presion mbi votuesit dhe punonjësit e sektorit publik dhe pretendime për blerje votash. Të gjitha këto duhet të hetohen siç duhet. Në progres raport, qortohet edhe puna Komisionit të posaçëm për reformën zgjedhore, që është kthyer në mollsheri mes mazhorancës dhe opozitës. Pavarësisht krijimit të Komisionit të posaçëm për reformën zgjedhore, nuk u arrit asnjë përparim, as në miratimin e ndonjë teksti dhe as në adresimin e rekomandimeve të pasgjidhura të OSBE-Odirit dhe Komisionit të Venecias. Kjo kërkon dialog politik konstruktiv dhe gjithëpërfshirës nga të gjitha palët. Komisioni Evropian tregon pa kënaqësi edhe për punën e Kuventit, duke përmendur edhe problem. Ky ishte progres raporti që referohet Shqipërisë për 2023, megjithatë në Komisionin Evropian në këto momente është duke raportuar edhe komisioneri për zgjerimin e vendeve të Ballkanit Perëndimor Oliver Varhelyi. Ndjekim. Who are also delivering on the four freedoms. The other key pillar of this plan Shtylla tjetër kryesore e këtij plani është për të ndihmuar partnerët në Ballkanin Perëndimor për të çuar përpara procesin e reformave. Integrating yourselves with the four freedoms entails difficult, complex reforms. Pasi për të mbajtur katër shtyllat kryesore të demokracisë kërkohen reforma of the countries of the Western Balkans. And this is why we would like to engage with them and like to draw up together with them Prandaj ne duhet të a very angazhohemi në ata. down-to-earth, detailed plan for every year. Do të vijmë me një plan të ndryshëm çdo vit, Accelerate the progress on the ground when it comes to reforms, në mënyrë që të including përshpejtojmë also proces the areas of the që të fundamentals, përshpejtojmë implementimin e reformave në terren. as these are the key conditions for any integration into the European Union. Këto janë kërkesat kryesore për çdo integrim të tyre në Bashkimin Evropian. Once they are integrating themselves with our markets and our social system, Pasi vendet e Ballkanit Perëndimor të jenë integruar plotësisht në tregun tonë të përbashkët dhe në sistemin tonë, of our markets and social systems. And they cannot start to close the gap without our financial support. And this is why we are ready to do more also there. And we are ready to ne jemi provide gati që more të bëjmë më support shumë në to Ballkanin accelerate Perëndimor this dhe common ne jemi gati work. që të bëjmë më shumë për And të this is përshpejtuar why punën për we are proposing implementimin e reformave, to the prandaj ne Council po to propozojmë increase our financial contribution in një rritje të supporting kontributit reform ton agenda financiar për të mbështetur and këtë. provide an additional 6 billion euros of support. Ne do të that should bring garantojmë 6 miliardë their euro aid shtesë intensity mbështetje levels comparable to our cohesion and structural funds countries already by the end of this multi-annual financial framework. So all in all, we are confident that with this plan we can help the region to raise at least another third of its GDP. Ne kemi besim se ky plan do të ndihmojë vendet që të rrisin prodhimin e brendshëm bruto të tyre. A boost that they need, a boost that we need as well. Thank you. Kjo është një nxitje që ata kanë nevojë dhe kjo është një nxitje që edhe ne për cilën kemi nevojë. Thank you, Eric. News agency Interfax Ukraine, Irina Sommer. Madam President, very short question for you. Zonja Presidente, një pyetje vështirë për ju. We can expect that negotiation with Ukraine start in reality. And second part of this question, because Kur mund you të know presim very që well negociatat situation të in Ukraine nisin on me the Ukrainën ground. dhe pjesa What e is your pyetjes? opinion? How long it will last? Cili është opinioni negotiation. juaj? Thank you. Sa do të zgjasë ky proces? So, to take the second question first, Për it të përgjigjur depends, pyetjes of së course, it's a dytë merits-based së pari. process, so it depends on the speed of reform and Natyrisht që etoria e vendit tuaj e Ukrainës drejt Bashkimit Evropian varet nga shpejtësia e implementimit të zbatimit të reformave të We give kërkuara. today the recommendation to open accession negotiations. This is very important to the Council. The Council then takes the Ne kemi political dorëzuar decision. sot We have the propozimin European ton Council Këshillit të Bashkimit mid-December. Evropian për hapjen There e this will procesit be të on the negociatave të table. antarësimit If në the Ukrainë. Council takes the political decision to say yes, we take Tani the takon Këshillit që të recommendation marrë një of the vendim politik Commission për t'i thënë and po open accession negotiations. dhe që të The nisin work negociatat can e start antarësimit. immediately. It's very technical.
puna do të nisë me njëherë, është një gjë teknike. Ukraine has a few reforms still, if I may say, in the pipeline, in the making, on their way. Ukraina duhet të përmbushë pak reforma në rrugën e saj, do të themi. And by March we will then report on the progress. But we can Deri në start mars, më pas do të immediately when raportojmë the për European progresin. Council has given green light in its decision in December. Finish that work. It is explicitly in our recommendation. And by March, we will then report on the progress. But we can start immediately when the European Council has given green light in its decision in December. Von der Leyen, can you clarify the difference between recommendation to Ukraine and Moldova and the one to Bosnia? Yes, there is not von der Leyen. Can you clarify the difference between conditional recommendation Moldova and the one to no recommendation at all, because you still didn't recommend? Yes, we recommend the opening. Bosnia and Herzegovina. We recommend the opening. Bosnia and Herzegovina. We recommend negotiations. Ne kemi rekomanduar, kemi rekomandimet tona edhe sa përket Bosnjë Hercegovinës. We open the door very wide. We open the door very wide. Now we invite Bosnia and Herzegovina. For that, now to go through this door. Activity in Bosnia and Herzegovina. Results have to be shown. But the door results have to be very wide. But the door is now opened very wide to welcome Bosnia and Herzegovina for the accession talks. Jemi të hapur për të ftuar Bosnjë Hercegovinën për lidhur me çështjen e hapjes së negociatave të antarësimit. And then wait until it's ready. Thank you so much. Eric, thank you so much for giving me the floor. And Madam President, Mr. Commissioner, first of all, I want to start with huge thank you because it's a very emotional day for us. It's a historic day and I'm happy that I'm here and I'm sharing these moments with you. We want candidate status and we want to reach a membership of this organization. Statusin e vendit kandidat dhe sigurisht që duam të arrijmë edhe antarësinë e plotë. Should Georgia expect opening negotiations as Ukraine and Moldova, and what are the conditions? Because there will be when should Georgia expect opening negotiations as Ukraine and Moldova, and what are the conditions? Because Georgia që të there will be many questions about it, and I want also to use this opportunity and ask my second question. This week, Russian... So first of all, it is a day to celebrate in Georgia. Indeed, candidate state. We say there are still topics to be done, homework to be done, and this is detailed out in the report and in the recommendation. And this is detailed out in the report and in the recommendation, but it's a big step forward for Georgia. And this also acknowledging the impressive longing of the overwhelming majority of the people in Georgia to join the European Union. Pjesa më e madhe e njerëzve në Gjeorgji duan që të bashkohen në Bashkimin Evropian. Yes, we have followed what has happened. And of course we stand by the territorial integrity of Georgia. And of course this is an alarming news. That on the territory which is controlled by the government of Georgia, something like this can happen. So I think we need to help to find the perpetrators. We are standing by in full solidarity with the people of Georgia and with the government of Georgia. Mbesim në solidaritet plot me njerëzit e Gjeorgjisë. Opportunity Mindaugas from momentum and basically stopped. There was no progress. How the Commission will ensure that this time the same story won't happen again, that the momentum that appears to be now will continue from the EU side? Thank you. Yes, what we see already, what we experience is that the momentum is already there. So the atrocious war that Russia unleashed against Ukraine, of course, has created an enormous push forward because it is very clear the neighborhood, our neighborhood has to choose where they want to go. And
the Western Balkans, Georgia, Moldova and Ukraine have very clearly chosen. They want to join the European Ballkani Perëndimor, Gjeorgjia, Moldavia dhe Ukraina kanë zgjedhur qartë se ku duan të shkojnë. It is remarkable. If you look into the report and you see the list of reforms achieved, it shows the determination and the steadfastness that is behind the political will and the will of the population, the people, to move towards the European Union. And also for us, it is a very important moment because we know that these countries are our European family. We want them in the European Union. There's work to be done, but we are very clear about what our aim is. And therefore, I also always call on all of us to use this momentum now to finish the work. It's hard work still ahead of us, but we are on a very good trajectory, and this momentum should be used. Të përdorim për mirë këtë momentum të krijuar. Thank you. Augustin Palokaj from Jutarnji List, Croatia. I have a question on Kosovo, the only country now that doesn't have at least recommendations, even for candidate status, out of 10 that are in the package. So when you visited the region, very clear also what we expect from Kosovo, Jemi shumë qartë se çfarë presim nga Kosova. We have discussed when I was in the region the implementation of the draft statute that Kosovo has gotten for the municipalities. And this implementation would be a big step forward. It's in the interest of Kosovo. I also think that if we look at Kosovo and Serbia, it is important for us that we give each country its unique possibility to move forward towards the European Union. So not to tie too much both together, because we give each country. The question that we ask is, what is your contribution to move towards the European Union? What are your activities? And that we emphasize the country's genuine contribution to on their path toward the European Union. You want to add something? Yes, I think it is also very important to see that, yes, there is an application for membership put forward by Kosovo. It is in the Council, and the Council has not asked yet the Commission to provide an opinion. We are ready to provide the opinion. It is not my task to interpret the position of the Council or the Member States, but our feeling is, and you can also read this in our report, is that for Kosovo, the European path is coming through a successful dialogue. So they should redouble their efforts in making the dialogue successful. Kosova do të jetë e suksesshme në dialog dhe dialogu do të jetë i suksesshëm për Kosovën në që të ecë përpara. No, right next to you there's a mic. Push the button and wait until it's red. Okay, I will. So, Julia Sarivan from Journal TV, Republic of Moldova. First of all, thank you for recognizing Moldova's effort to become a full state EU member. And our question is, if one of the EU members countries doesn't not vote in December in the upcoming summit for the open of negotiations, so what are the next steps for Moldova, and does it still have a chance to join EU by 2030? Thank you. So I think it's very important. I'm very confident Mendoj se është shumë e rëndësishme dhe kam shumë besim që Moldavia because your track record, Moldova's track record, is impressive. Under very difficult circumstances, you are deeply strengthening and reforming your country, and
we are speaking about a merits-based process. Here are the merits of Moldova that we have to acknowledge, and this is what we're speaking all about. Therefore, I'm not fixing it on a date. A merits-based process is not fixed to a date, but you can be faster or you can be slower. And Moldova is showing what a fast progress looks like. Dhe Moldavia po na tregon edhe një herë se si duket progresi I shpejt. Sorry about that. As you said, history is calling. There's a real surge in the aspirations of the neighbourhood of Ukraine, Moldova, to join the EU. You said that Ukrainians and the Moldovans in very, very difficult circumstances have done a lot of homework, 90% for Kyiv, and that's pretty impressive. But what about the European side? And what message have you got to European governments who've got quite a lot of homework to do themselves? When do you want to see that homework completed? Bashkimi Evropian ka marrë detyra shtëpisë për t'i përmbushur. Indeed, it is impressive to see that the countries that are we discussed here on the podium all have understood the call or heard the call of history, and that is that you have to choose. You want democracy and prosperity, or you want an authoritarian regime and dependence of the judicial system. You want to join the European Union, then there are certain steps to be taken. But we also have the discussion, of course, in the European Union, because democracy, we're never done with the work for democracy. We have always to keep up the good work and always make sure that democracy is alive and working. And this is a principle of values. Values are universal. But the question is whether we live them. If we live them, then it is connected to our discussions at home, to our input in creating the necessary legal framework. So democracy is something that you have to earn every single day. Now, more focused on the accession process, it is very good that we also have started the discussion internally. What does this mean for the European Union and its structures? And this shows that we are very serious about enlargement. We are not only asking the countries that want to join the European Union to undergo reforms and to perform towards the European Union, but we are also asking ourselves what do we have to do to be ready for an enlargement by countries that are mature. You wanted to ask a question? No, not Giovanni, next to you. Yes, sorry, I don't know your first name. Ja, ich hätte gerne zwei Fragen. Yes, I have a couple of questions in German, please. The first question to President von der Leyen. Because of the option in Ukraine, your predecessor did not think they were suitable for accession. Now, when you look at the status of them, do you think that full membership is possible? Now, having these negotiations ongoing during a war situation is without precedent as far as I'm informed. Now, we have these conflicts, and how are we going to manage all of this? Thank you. So, der Fortschritt, den wir in der Ukraine. The progress that we've seen in Ukraine is impressive. As the Maidan protest began 10 years ago, it was already very clear from Ukraine that wished to accede to the European Union, and they have been fighting for that for a decade now. And they didn't just express this wish, but they have worked on it hard on a daily basis to about all the necessary reforms to become part of the European Union. These reforms are impressive. They have fought corruption, the fight against money laundering, the strengthening of the legal system, judicial system. These are all part of the reforms that have been carried out over recent months.
We have seen the results implemented as part of daily life in Ukraine. So they don't just have the laws, but they are implementing them too. That's why it is right now to open accession negotiations to propose this for Ukraine. Ukraine is carrying out another impressive battle, and that is in the situation with Russia and their war of aggression against Ukraine. And once again, we want to send out a very clear signal of European support to Ukraine. Thank you. Thank you. Susana Fresh, SIC, Portugal. Actually, we know by experience here. We know by experience that this process can take a really long time. How to make sure that this is not about creating false expectations, and some member states have been warning about this, and I'm thinking about Portugal. And since I'm talking about Portugal, please let me ask you also this question. Are you aware or are you surprised by the fact that Prime Minister Costa quit yesterday? And have you talked to each other? And për atë çfarë ndodhi kryeministrit të Portugalisë, zotit Costa, këto ditë? So we follow the news from Portugal, and it is now up to the national authorities to investigate. I think we've discussed a lot now the length of accession negotiations or the process of accession. Perhaps it's worth to look at the countries that joined already the European Union. And there you see that the time period they needed to join the European Union is very different. And it depended very much on the activities a country developed and the speed it made with the reforms. So once again, stating that it is a merits-based process implies you can speed up if you want to. And I think the last 20 months have shown that a lot of countries that want to join the European Union have heard this call. They have intensified the reform. They have sped up the reform process. And they have strengthened the institutions. Not all of them, but the vast majority is following the call of history. It's in their hand, but it's in our interest. Është në dorën e tyre procesi I antarësimit, por gjithashtu edhe në interesin ton. Oui, bonjour. Ici. Yes. Good afternoon. I'm a journalist at The Opinion. Various countries, would you prefer... Okay. Plusieurs pays ont... Various countries have suggested that if we bring on board all of these countries in the EU, we would have to have a concentric circle EU, because you can't have the same constitutional functionality for all of these countries. Do you think that this idea of a very speed Europe is possible, or could you suggest any changes to Council to see what could be done institutionally? Well, also a bit responding to the previous question, what you see proposed today should also contribute accelerating. Ajo çfarë po ndodh sot duhet të kontribuojë në përshpejtimin Plani I rritjes ekonomike do të jetë thelbësor, por gjithashtu do të theksoj që ky është një proces I bazuar në merit. Prandaj nuk mund të bëjmë shumë për vendet kandidate, pasi çdo gjë varet nga puna e tyre. On the institutional reforms, yes. Në reformën institucionale të Bashkimit Evropian, ne po I diskutojmë në Këshill, por është një mesazh që mendoj se po kalon. Së pari, there is no conditionality between enlargement and institutional nuk ka kushtëzime mes zgjerimit dhe reformës institucionale. For enlargement with the current set of treaties and with the current set of rules, and we should be able to enlarge and welcome new member states
even on the basis Ne do të jemi në gjendje të mirëpresim dhe të bëjmë gati për zgjerim në traktatet aktuale. How to further evolve. But this is not because ne do të diskutojmë për të ardhmen dhe se si do të zgjerohemi. Po kjo nuk është vetëm nuk i përket vetëm procesit të zgjerimit, por po diskutojmë se si të përmirësojmë institucionet dhe Bashkimin Evropian. Topic of speed again, this gives me the opportunity to emphasize the second proposal today that has been adopted by the Commission, that is the growth plan. And I want to emphasize what you already said, Commissioner. What we're doing here is exceptional. Because we know by experience from former enlargement rounds that the miracle of prosperity came with joining the single market. We saw in the accessing countries that joined a huge rise in living standard, and it was also beneficial for our internal market. And therefore, we are already starting this process now with the growth plan. It is exceptional that we propose to say important sectors for you, the Western Balkans. We expect you to also open among you the common regional market. If you only open the common regional market, it is a boost of 10% for their GDP. Dhe ky do të çojë në rritjen me 10% të prodhimit të brendshëm bruto. Ky plan i rritjes ekonomike mund të dyfishojë rritjen e tyre ekonomike për mirësinë e jetës. Ju do të jeni kompetitiv. Prandaj ne po vim për të mbështetur reformat që po bëni plus edhe planin e investimeve. Till there is the final decision of accession, the political accession, but we already open the doors of economic prosperity and joining the single market and enlarging also for our single market businesses, the market towards the common regional market in the Western Balkans. Tregut ton të përbashkët, por edhe krijimit të një tregu të përbashkët rajonal në Ballkanin Perëndimor. Oui, bonjour, merci. Good morning. I apologize for not being there, but I have COVID. I have a political question. Kërkoj ndjes që nuk jam aty me ju, por jam infektuar me COVID. An investment in our security and stability on the continent, But how can I explain to my readers that this is the case for Ukraine, which is at war, partially occupied, and if peace returns to Ukraine tomorrow, it will still be the neighbor of a bellicose and a country which may even seek revenge. So, enlargement as it stands, how can that be an investment in our stability and security? Thank you. To wipe Ukraine off the map. If Russia would have succeeded, Putini dëshiron që ta fshi Ukrainën nga harta e tokës. Imagjinoni dop nëse Rusia do të arrinte këtë, se çfarë do të ndodhte? Strategic goals, Russia failed on its strategic goals. Është mirë që synimet strategjike të Rusisë nuk janë përmbushur dhe Rusia ka dështuar në këtë drejtim. And this shows how important it is to stabilize the Ukrainian democracy. Kjo është e rëndësishme dhe tregon rëndësinë që ka stabilizimi i demokracisë së Ukrainës dhe të sigurohemi që ata do të i kalojnë dhe do ta mundin këtë agresion të tmerrshëm. Ato që ka nisur Rusia kundër Ukrainës. Nëse shohim rrethin më të madh të vendeve që duan të bashkohen Bashkimit Evropian, ato që diskutuam në fillim të This is a decisive time. The countries have to make choices and very clearly to say which side they are choosing. And it is very clear also when you travel through the region and the countries that want to join the European Union we are reporting on today, they also are very clear that they want to join the European Union because they see the difference. There are several countries trying to interfere in that process. Disa vende që duan të ndërhyjnë atë proces. And to give them the strength they need on their path forward towards the European Union.
Okay, thank you very much. That brings us to the end of the press conference. Thank you. There will be a technical briefing following this press conference. Ata për bërë një përmbledhje zonja dhe zotërinë se çfarë ka ndodhur deri tani në këtë konferencë Komisionit Evropian, është folur për progresin e disa vendeve specifikisht si Moldavia, Bosnia, apo për procesin e antarësimit të Ukrainës në Bashkimin Evropian, është folur së fundi edhe për dorëheqjen e kryeministrit portugez, por mbi të gjitha ajo që ka rëndësi edhe për publikun shqiptar, është përmendja e Kosovës dhe mundësia unike për të ecur përpara edhe për të në antarësimin në Bashkimin Evropian. Është një mundësi unike nëse shteti kosovar do të plotësojë draftin e propozuar nga Bashkimi Evropian, ka thënë kryetarja Ursula von der Leyen edhe komisioneri për zgjerim Oliver Varhelyi. Është një mundësi unike për të dyja vendet, edhe për Kosovën edhe për Serbinë, por Kosova duhet formojë më parë asociacionin. Gjithsesi ju do të keni mundësi të informoheni edhe më gjërësisht për atë çfarë ndodhi në Komisionin Evropian edhe jo vetëm në ditarin e orës 13 që nis pas pak me Denisa Pashollin. Qëndroni na dy CNN. Bashkë mirupafshim.